Përshëndetje miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Për ju sot kam zgjedhur një recetë shumë të shijshme, lasagna. Këtë recetë e kam zgjedhur pikërisht për ndjeksen time, Taren. E dashur Tara, të ftoj të më ndjekësh në përgatitjen e kësaj recete. Përbërësit që duhen për këtë recetë janë makaronat që janë apostafat për lasagnen. Kurse për beshamelin, që do të përgatitet veçantë, është qumshti, milli i grurit edhe gjarpi. Kurse për salcën, është mishi i grirë, salca e domateve që kam bërë shumë të freskët, pra me domate të freskëta, një kokër qep, 5-6 kokra thelbi hudre, por unë kam më tepër sepse janë hudra shtëpi dhe thelbi hudre shumë i vogël, djathi i verdh i pizzas, pra që na shoqërojnë gjatë gjithë recetës, vegen, piperin e zi dhe specin e kuq, pra që e pshije. Të dashur miq, sasinë do ta gjeni te seksioni i përshkrimit të recetës. Në fillim do të bëjmë përgatitjen e beshamelit. Kemi vendosur tenxherën në zjarr, kemi hedhur gjarpin, sa të shkrihet gjalpi, do të bëjmë edhe hedhjen e millit, pra do të japim një skuqje të lehtë. Tani do të bëjmë hedhjen e miellit, pra. Ne do të bëjmë skuqjen e miellit, tani skuqje të lehtë, kemi thënë ngjyrë floriri. Në këtë moment që mielli ka marrë një ngjyrë si floriri, ne do ta bëjmë hedhjen e qumshtit. Do ta përzim në mënyrë shpejt tani, që mos na formoj gramca, pra të bëhet një thaksisht. Ja, pra beshameli po bëhet për mrekulli, si që shikoni, por do pak kujdes, pra do që të përzihet shumë në këto momente, në mënyrë që mos na ngjitet tek tenxherja. Të bëm hedhjen e kripës. Jo shumë, pra pak kripë. Dhe pak piper të zi. Jo shumë. Sepse do të hedhim edhe mishi grirë kur ta bëjmë salcën tjetër. Thjesht sa përshije. Pra shikoni, s'është ngjitur fare në tenxhere, sepse nëse përzim gjatë gjithë kohës nuk jam ndërë në dorën, nuk do të ngjitet as ju, pra do të bësh shumë i mirë. Tani do ta hedhim tek hena e qelçit, ku do ta përdorim për bërjen e lasagnes. Tani do të vazhdojmë me përgatitjen e salcës, pra. Do të bëjmë gryerën. Kemi bërë gryerën e qepës në mikser, por nuk e kemi bërë shumë të imit, pra. Tani do të hedhim sasinë e vajit. Do të hedhim 4 lugë vaj, ulliri gjithmonë, siç kemi thënë. I skuqim derisa qepat të marrin ngjyrën e verë, siç kemi thënë në gjitha gatimet. Tani besoj që jemi mësuar. Të dashur miq të mi, si që shikoni, qefa është bërë. Në këtë moment, bëjmë hedhjen e mishit. Edhe mishi janë të freskët. Mishi jonë është mish viçi i ri, pra është mish viçi i vogël dhe bëhen shumë shpejt. Pra në këtë moment, si që shikoni, që mishi tenton që të nqitet, bëjmë hedhjen e hudrave. I kemi gryer edhe këto në pjesë të njëjta. Bëjmë hedhjen e vigjes, pra kripës. Do ta hedhim një lugë gjelle. E përzim në mirë. Bëjmë hedhjen e piperit të zi. Edhe specin e kuq, nuk do t'i hedhim shumë, pra, sepse kemi domatën e freskët, por thjesht pa të vënë
bujaria. E përzim edhe për 1 minutë. Tani bëjmë hedhjen e salcës me domatet e freskëta. Do ta lëmë të zihet deri në momentin që salca del në yndyrën e vet, pra dhe mishi bashkë. Nuk është salcë gjallë, pra. Të dashur miqtë e mia, dhe salca me mish të grirë është bërë gati, pra. Tani do ta hiqim nga zjarri dhe do vazhdojmë me procedurën tjetër të recetës. Pra, kemi vendosur në zjarr dhe do të bëjmë gati pastat. Pra se të hedhim pastën të ujë që po valon, do të bëjmë hedhjen e sasisë së kripës. Do hedhim kripën, do të hedhim 2 lugë vaj. Thjesht do ta bëjmë në mënyrë që mos të ngjiten pastat me njëra tjetrën. Tani do të bëjmë shtrimin e lazanjave në tavë. Por diçka do t'ju tregoj. Lazanjat që i kemi zgjedhur ne, i kemi zgjedhur të përgatitura për tavë pa i zirë fare. Pra do t'i vendosim direkt, sepse të gjitha pastat e kanë kohën e përgatitjes dhe të zirjes të shkruar. Dhe lazanja që kemi zgjedhur ne është e përgatitur të vendoset direkt në tavë pa u zirë fare. Për 30 minuta në stufën e parangror në 200 gradë Celsius. Vazhdojmë nga puna. Në fillim do të bëjmë hedhjen e salcës, pra në qoftë se kemi pastën që duhet të zihet përpara, nuk kemi nevojë, pra lyjmë tavën vetëm me vaj dhe vendosim direkt pastën e lazanjës. Tani vazhdojmë nga puna, pra bëjmë shtrimin e lazanjës, pastës lazanjës. Për këtë tavën tonë duhet 4 copë, por ne do ta themi edhe një pastë në pjesë të vogla, në mënyrë që ta mbulojmë komplet hapësirën e tavës. Arsyeja që hedhim salcën me mish të grirë dhe domate është sepse kemi pastën e pa zirë. Pra dhe do ta ndihmoj brengu i mishit që pasta të zihet. Tani do të hedhim edhe sasinë e beshamelit, pra. Do të ta ndihmojmë me një spatull në mënyrë që ta hapim në gjithë sasinë e tavës. Do të hedhim pak djath të verdh, pra djath pica, në mënyrë që kjo bën mpiksjen e shtresave bashkë, pra. Tani vendosim pastën. Pra të dashur miqtë e mi, kjo është rendi i parafundit, pra. Dhe në rendin e parafundit do të bëjmë hedhjen e gjithë sasisë salcës me mish të grirë dhe domate. Tani bëjmë hedhjen e beshamelit, pra së është shtresa e fundit, pra dhe sasia e beshamelit do të jenë më e madhe. Pra të dashur miqtë e mi, lazanjes tani po vjen fundi.
mund t'i hedhim edhe më pak, mund t'i hedhim edhe më shumë. Të dashur miq, lazanjën e kemi bërë gati për ta futur në furrë në temperaturën 200 gradë për 30 minuta. Para se ta futim në furrë, do t'ja vendosim letën e aluminit. Tani do ta futim në furrë për 30 minuta dhe pas 30 minutash do të heqim letën e aluminit dhe për 5 minuta të tjera në mënyrë që të marrë një shtresë të kuqërren, pra të pikë, sepse letra e aluminit piqet, por nuk e lehtë të vendosim në atë shtresën e bukur që kemi qef ta shikojmë në gatimet tona. E dashur Tara, ja dhe lazanja ka përfunduar pra. Ju bëf të mirë, shihemi në videon e radhës. Shpresoj të ju pëlqej dhe ta gatuni edhe në shtëpinë tuaj.